Okej, besoj e kemi gati zgjedhjen në këtë moment në komunikim të drejtë për drejtë në Skype, ndryshe nga herët e tjera që e kemi në studio, sot do të jetë gati që të vijoj me parashikimin e horoskopit, do të vendos ai për çfarë do të flasin, megjithse në fakt gjithmonë është i sakt dhe godet në shenjë. Ja lëm atij hapësirën dhe e përshëndesim këtë moment. Mirëmëngjesi zgjedh. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhe në studio. Mirë se ju gjej, shpresoj të jeni mirë. Jemi shumë mirë. Ju si jeni, Yzgen? Mirë, shumë mirë. Jemi... I frymëzuar, do thoja. I frymëzuar. Na vjen mirë. Tani, shumë kurioz jemi të dim misioni kryesor i 12 shenjave të zodiakut. Fjala është për ty. Po, kjo temë referohet misionit që kanë shenjat në një farë forme që se cila shenjë edhe në astrologji ka një përfaqësim dhe një mision caktuar dhe një mësim për të dhënë dhe për të marrë në këtë jetë. Për këtë arsye është e rëndësishme që të 12-tat në bazë të renditjes të tregojnë mësime dhe përfaqësimet që japin. Normalisht duke e nisur që nga shenja parë, shenja dashit, ka absolutisht mision lideri, kjo për arsye sepse është e para dhe është ajo që krijon dhe ajo që drejton dhe të tjerët ndjekin, ose shkojnë nga pas, është ka si mision nismat e reja, ka gjithmonë si mision të thyej akullin dhe të provoj gjëra që të tjerët nuk kanë provuar ende. Sepse jo më kotë të shenja parë, kështu që si gjithmonë nismat e reja dhe gjërat që më parë nuk jam parë me sy, dashi është i pari që do merrte guximin të provonte. Për këtë arsye është pajisur me guxim edhe me vendosmëri si shenjë. Dhe më shumë ambicie. Sepse ka këtë mision. Po ashtu ka dhe një mision shumë të rëndësishëm që është krijimi i fort i identitetit dhe vetvetes. Sepse është një shenjë shumë me ego, përfaqëson egon dhe për këtë arsye ka shumë përqendrim tek vetja. Shenja tjetër, demi. Si e kemi demin? Si shenjë e dytë që është... Çfarë misioni kryesor ka demi? Pas vrullit madhë që jepet dashit, demi është më settle down, pra i merë gjëra më me qëllëci dhe më me durim. Demi ka si mision ndërtimin e gjërave hapas hati, pra ndaj edhe fatin e ka të tilë që nuk i vinë gjëra të një herë, për i vinë pasi punon shumë, pasi kursen dhe pasi investon. Po ashtu si shenjë që unë gjithë nga venusi, ka si mision të nga tregoj edhe rreth bukuris, dashuris, ushqimit mirë, nevojës për të jetuar në mirëqëndje dhe luks. Dhe po ashtu është dhe shenjë paras, që që në mësën shumë një edhe si të menagjoj financiarisht situatat. Bukur, ku shkojmë tani? Shenja tret, më pas, është ajo e komunikimit, pra neve në mësën komunikimin dhe se sa mirë arrihet, pra binjakët, është e para që jepë si mesaj se sa mirë në mund të zirim gjëra të përmjet komunikimit, se sa gjëra mund të ndryshojnë jetën tonë në përmjet fjallëve, shkrimit, teknologjisë, mund pas me evolimin e korave, binjakët përfaqësojnë edhe rrjetet sociale ose rrjetin në përgjësi. Kështu që me pak fjallë që argologjëje që lidhet me IT-në ose interaktivitetin, kjo gjë vjen nga shenja e binjakëve, janë ato revolucionarët që e kanë perfekcionuar këtë gjë. Okej. Po. Më pas kalojmë tek një ndër shenjat kardinale, pas dashit, vjen nga forja, si shenjë kardinale, dhe në mëson një... Ne e mësim shumë rëndësishëm që është stabiliteti dhe familja. Pra nga forja është shenja familjes, shenja e strukturës, shenja e të pasurit në stres, shenja e shtëpis, jo më kotë janë shenja cilat janë shumë të fiksuara pas shpis, pas regullit, të ndjeshëm shumë dhe familjarve. Kjo sepse ka ardhë dhe të jetë për në mësuar dashurin dhe i familjes dhe njëzve të afert, ja një shenjë që po kujdesen dhe ledatojnë shumë të tjere, kështu që të arsujet gjithë do kushtë dhëdojnë të ta kishtë një gafore si pjestarë familjes.
Po ashtu ka forena mësën dhe mësime që mund t'jen shumë të rëndë dhe shumë vështira, sepse përbalet me sfida shumë të mdhaja familjare, përbalet me situata shumë të mdhaja, karmike, me dashuri shumë të vdimshme ndo njëherë. Po. Që nga forja nuk është se e ka misionin e jetës shumë të thjeshtë. Mirë, do shkojmë tek një tjetër shenjë në këtë moment. Po, tek Luani, pas familjes, vjen talenti, vjen promovimi, vjen nevoja për ta shprehur veten, vjen në një formë aventuriere, kështu që Luani neve na mëson se si të tregojmë talentet tona, se si të kemi krenari dhe të mësojmë të shkëlqejmë në aspektet e ndryshme të jetës. Përveç se talenteve, Luani përfaqëson vetmin tonë të brendshëm. Gjë që ajo që neve na sjell qejf dhe lumturi, në përmjet dashurisë, romanticitetit, famës, pasioneve. E kemi në studio. Do më thëmë, pak fjallë Luani zgjen Luani. Ka i tregonë qdo ditë. Do më thëmë, pak fjallë Luani i përfshin të gjithat mirat. Po, në do të mira, në do të mira referohu Luani. Në të gjithat aspekteve të cilat ne i shiojmë shumë. Absolutisht, çdo njeri ka këto pika në trupin apo në mendjen e vet. Por që një shenjë caktuar i përfaqëson pak më shumë se sa tjetra. Arsye, Luani zakonisht pas mësimeve pak të vuajtshme të gafores, Luani është ajo karma e mirë që i jep shenjë shumë prosperitet. Okay. Pak po e sigur që edhe ne e duam shumë edhe na vjen mirë që rrethohemi nga njerëz me shenjën e Luani, të cilët janë të fortë, të suksesshëm, e mbi të gjitha janë shumë të dashur dhe të mirë. Fjalë të mira, Zgjen, është që bëhet këtej për kolegët apo jo? Po. Okay. Mirë, shkojmë tek një tjetër shenjë në këtë moment. Nuk ja lëm mangët me komplimenta, as jo. Kaloj tek shenja tjetër, atëherë Virgjëresha, është aspekti i punës, organizimit, agendës dhe e kujdesit ndaj shëndetit. Pra kjo shenjë përfaqëson punën dhe shëndetin. Për këta arsye është një shenjë shumë organizuar e cila tenton të ketë një jetë të shëndetshme, një jetë të organizuar me agjendë dhe gjërat i bëjë gjithmonë në plan. Për këta arsye quhet një shenjë kritike dhe detajiste, sepse e ka shumë të rëndësishëm punën dhe ndërtimin e një rutine sa më të mirë. Më pas, kalojmë tek peshorja, e cila është një shenjë që përfaqëson anën romantike dhe të qenurit në qift. Pra kjo është një shenjë që përfaqëson qiftet dhe në bas të karmës, mira për të keqe, përfaqëson lidhjet, martesat, ose në të kundër divorce. Prandaj kjo shenjë gjithmonë përballet me ndarje shumë të dhimbshme në jetë, për të marrë mësime të fuqishme, ose përballet me divorce shumë të dhimbshme, cilat nuk i përjeton as pak mirë. Është një shenjë që her pas here e thyet zemra dhe kalon nga një lidhje në një lidhje tjetër për të njohur sa më mirë funksionimin e marrëdhënieve në çift. Po ashtu, kjo shenjë na mëson bukurinë dhe diplomacinë dhe sa mirë arrihen gjërat nëse ne kemi aftësi të duhura për këtë gjë. Po, do shkojmë këtu momentin. Akrepi na mëson neve privatësinë dhe intimitetin, për këtë arsye do zgjidhet të gjithmonë jetë private dhe se sa mirë mund të jetë jeta nëse ti anën tënde në çift ose në punë ose në prapaskem ti e mban private, pra krepin është mënyra më e mirë. Kështu që nëse ka një shenjë që përfaqëson anën misterioze dhe se nga mund të buroj okultizmi apo misticizmi, është akrepi. Po ashtu është një shenjë që na mëson shumë rreth seksualitetit, sepse është shenja seksuale e zodiakut. Mëson shumë thua, është po. Si që është me kap sensori. Na sa mundet na mëson, kupton? E kemi thënë, e kemi thënë, nuk i kemi lënë mangut gjë. Pas një jete private dhe pak në përpaskem, kalojmë tek shqiptari, i cili është shenja që del në skem, shenja e publikimeve, e famës, e udhëtimeve, e njohjes së kulturave nëpërmjet lëvizjeve dhe ndryshimeve. Është po ashtu një shenjë e zhvillimit shpirtëror dhe zimit shpirtëror,
Jo më kotë këto shenja janë përshilluas shumë të mirë, janë eksplorues, janë aventurier, janë të lëvizshëm, për arsye se kanë si mision jetë që të marrin vetëm mësime, janë studenti i astrologjisë. Pra janë studenti i cili mëson kudo që shkon dhe nxjerr gjithmonë një mësim për të tjerë. Shumë mirë. Pas kësaj kalim tek një shenjë kardinale po ashtu, se janë e cila ka mësime dhe sfida po aq të vështira sa peshorja, gaforia dhe dashi, që është Briciapi. Briciapi, po. Po, Briciapi është shenja e sfidave, kështu që duke u hequr nga Saturni, i cili është një planet ndëshkues dhe shpërblyes në bazë të asaj që ti bën, Briciapi ka një jetë shumë të kontrolluar dhe me shumë restriksione, do thoya restrictions, pra limite, në ato mënyrë që duhet jetë gjithmonë i kujdesshëm në gjërat që bën, sepse karma është shumë aktive me ta. Kështu që ka shumë sfida, zakonisht të shenja kanë shumë sfida familjare dhe sfida karrierë, sepse janë një shenjë shumë karrieriste, dhe gjithmonë duhet të gjeni mënyrë se si të çohen dhe të ngrihen për veten e tyre. E qartë. Do shkojmë në këtë momente? Te? Tek Liori. Pas sfidave të mdhaja dhe tsunameve që përjeton Briciapi, kalojmë tek një karmë pak më e mirë, një shpërbli pak më mirë që vim tek Ujori. Dhe Ujori është ai që i thyen ndigje dhe që ka atë në të jetë për të thyer sistemet e vjetra dhe për të krijuar të rejat. Për këtë arsye është një shenjë rebele dhe shenjë pronjërisë. Konsiderohet po ashtu alien i zodiakut për arsye si gjithmonë është jashtë orbitës së ku mund të rrotullohen shenjat e tjera. Kështu që Ujori ka ardhur në këtë jetë për të qenë e ndryshe dhe shenjë e veçantë. Dhe unik. Gjithmonë do të sjellë ndryshimin në komunitet. Dhe po ashtu na mëson se si të protestojmë për të drejtat tona, sepse Ujori është shenja e protestave dhe ngritjes së zërit. Dhe më pas ka lëmë të peshit. Që është peshit. Peshit në mësonë rreth subkoshiencës, psikologjisë thell, okultizmit, si një shenje fundit. Është një përmbledhje e mire të gjitha shenjave dhe është një shenje eksperiencave. Janë gjithmonë shumë të rrahur me jetën dhe shumë të eksperimentuar, pa pasur nevojë që ti provojnë gjërat si që provojnë të tjerët, din të marrin mësime edhe pa u ndjekur shumë dhe vetë vetën e tyre. Kështu që për këtë arsye është një shenjë qetë, e cila po ashtu shëndron pa paskën, sepse është observuese dhe analizuese. Zgjen, janë misione këto të cilat ti rendite dhe përmende pak më sipër që i përkasin çdo shenjë respektive, të cilat plotësohen, le themi domosdoshmërisht ose shihen realisht të kompletuara apo ndonjë shenjë pavarësisht se ka si mision atë gjë që ju përmendët? A na shkalon pa rrugës, devion jo, pak. Kjo është e pashmangshme. E pashmangshme. Në të shdo shenjë, këto pisteni që përmënda e ka të pashmangshme, por se sa mire përfaqësojnë ato, okay, është një tjetër gjë. Kjo lidhet shumë me mënyrën se si merë njerë ju dhe se si e ka të karmën e vetë. Se për shumë ka gafore këto, që gafore asë që përfaqësojnë familjen, mund tjetë familjarja më e mirë, po ndoshta nuk e merë atë mësim si zhduhet dhe mund tjetë familjarja më e keqe. Ose ka binjak cilët e kanë komunikimin, që shumica e kanë, por ka që marrin për keqë edhe nuk din ta përfaqësojnë. Okay. Pra, kjo është gjithë gjëja se sa evolojnë të shenje në pas të misionit që jeshtë caktuar. E qartë. Mirë, Yzgen, ne të falenderojmë shumë për çka përsollet e kënam. Falemderi që gjithmoni gatë shumë për që në drejt për drejt me shënjat e horoskopit, 12 shënjat e zodiakut. Me shumë punësi gjithmonë, ju falenderoj. Një ditë bukur sot për të.